Cilat janë disa nga pasojat afatgjata që ju keni hasur më shpesh dhe sa është kjo periudha që zgjasin mesatarisht këto pasojat afatgjata të COVID-it? Se po e shohim që nuk janë një lloj si në një pacient në një tjetër. Vart nga matë për prekjes COVID-it. Problemi kryesor që lë COVID-in afatgjat dhe që e referojnë shumë pacient është lodhja. Dhe unë sa po e ceka pak në diskutimin me zotin Alimavi, lodhja, një nga shkaktarët e lodhjes është edhe paaftësia e organizmit për të oksigjenuar veten. Dhe duke qenë se COVID-i dëmton mushkrin dhe mund të dëmtoj dhe në mënyrë afatgjatë, madje edhe permanente, pra të përhershme, pikërisht në sajtë për shkak të mos oksigjenimit të mirë të organizmit, është një shkaqet e ndjenjës së lodhjes. Pastaj vazhdojnë vështirësia në frymarje, ose frymarje me vështirësi, një koll e cila përsëri duke qenë se dëmtohet aparati respirator, kolla është një shenjë që duhet hyrë në terma shkencor, tani se jo çdo gjë mund të flitet në terma bronket apo trakea, nuk arrin ta pastrojnë siç duhet në shkrin, dhe kemi atë kollën që edhe vazhdon dhe i shqetson këta pacient. Kemi dhimbjet në kyçe, sidomos në artikulacione, dhimbjet e gjoksit. Një pjesë e madhe pacientëve referojnë probleme me memorien, pra me mbajtjen e mend, kanë shenjat të aresës apo të përqendrimit, një pjesë kanë çrregullime të gjumit, ka që referojnë dhimbje muskulore, dhimbje koke, siç e referoi zoti Alimavi. Duke qenë se çrregullohet oksigjenimi, kjo ka lidhje direkt edhe me zemrën, pra për shkak të çrregullimeve në nivelin e oksigjenit shoqërohet herë pas here edhe me çrregullime në ritmin e zemrës, pra atë ndjenjen e ne themi palpitacione në gjuhën mjekësore, po perceptohen rrajet e zemrës si shumë të shpejta, shumë të shpeshta apo si të çrregullta. Shenja e parë që folë që për COVID-in, humbja e aftësisë për të nuhatur apo e shijes, në disa raste vazhdojnë për muaj, madje ka disa pacientë që nuk e kanë rikuperuar këtë humbje, e vazhdojnë të kenë humbje të nuhatjes ose të shijes, ka probleme të depresionit dhe të vimbje dhe të angthit, po këto probleme mendohet se nuk lidhen direkt me efektet e COVID-in, për janë efekt dytësor i problemeve të tjera, sepse çdo sëmundje rrit rreziku për depresion dhe për ankth. Pra të gjithë këto grup simptomash janë jashtëzakonisht komplekse, janë jashtëzakonisht të ndryshme njëra nga tjetra, janë ato që shfaqen më të shpesh të hasura. Pastaj kemi dëmtimet e organeve të veçantë nga COVID, kryesorja është mushkëria, por që nuk përjashtohen edhe dëmtimet e zemrës apo dëmtimet e veshkave. Deri në pikën, këto organe, të mos mushkria, zemra ose veshkat, kam patur në kohë për transplant pacientët, sepse janë dëmtuar në një shkallë të madhe sa nuk kanë funksionuar më. Po, pa, kemi në disa raste kemi problemet të qarkullimit gjakut dhe problemet të asaj të mpiksit gjakut që u folë që në fillim si një komplikacion akut i COVID-it. Këto probleme vazhdojnë të një disa pacient edhe si një komplikacion kronik dhe kalon edhe të kenët e gjakut.